Kryeministri Edi Rama pas mbledhjes me drejtuesit e qarqeve ka folur për herë të parë lidhur me helmimin nga uji të qytetarëve krutan. Është një sistem drejtuesi dhe çosh ujin në përshpia është një gjë dhe pastaj të sigurosh që uji është në të gjithë parametrat në mënyrë të vazhdueshme është një gjë tjetër. Dhe në këtë rast qeveria ka bërë investimin për sistemin e ujësjellësit, të ujësjellësit vet ndërmarrja ka detyrimet e tjera. I pyetur për propozimin e opozitës për vettingun e politikanëve, kreu i qeverisë u shprehi hapur për të ulur në tryezë për të diskutuar lidhur me këtë çështje. Do të japim gjithë disponimin për të dëgjuar, do të dëgjojmë, do themi natyrisht ato që mendojmë, do të marrim mendimet e ekspertëve tanë të fushës edhe do arrim në konkluzione në mënyrë sa më civile. Kryeministri gjithashtu shprehu gatishmërinë e tij të shkojë në komision për hetimin e zgjedhjeve të 25 prillit. Jam patjetër në dispozicion, s'kam asnjë problem për të gjitha gjërat që do më kërkohet, për të thënë ato që unë kam për të thënë, s'kam pikën e problemit. Burime për Euronews Albania bën me dije se gjatë mbledhjes 60 minutëshe me drejtuesit e Partisë Socialiste në qarqe, është pranuar kërkesa e Partisë Demokratike për ngritjen e Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore. Përmes Komisionit, kërkohet hartimi i ndryshimeve kushtetuese dhe të kuadrit ligjor zgjedhor për trajtimin e rekomandimeve të raporteve të OSBE-ODIR për zgjedhjet e 25 prillit dhe zgjedhjeve të mëparshme të patrajtuara.